Sekretari britanik i drejtësisë Michael Gove është rikthyer çështjes referendumit të Britanisë për qëndrimin ose jo në Bashkimin Evropian, duke përmendur sërish Shqipërinë. Mendoni se BE-ja tani është keq? Prisni derisa të antarësohet Shqipëria, ka shkruar ministri që mbështet braktisjen e Unionit në një artikull të publikuar në Daily Mail. Ai paralajmëron se zgjerimi i BE-s me antarë të rinj si Shqipëria, Maqedonia, Malizi, Serbia e Turqia do të sillte brenda kufive të vendit 88 milion njerëz nga shtetet më të varfëra të Europës. Sipas tij, Britania jo vetëm që po mbështet antarësimin e këtyre vendeve, por edhe po paguan për të. Çdo javë dërgohen 350 milion euro në Bashkimin Evropian, ndërsa hasen kufizime në rritje në shkollat apo spitalet britanike. Gove përmend edhe problemet serioze të vendeve të Ballkanit me krimin organizuar, korrupsionin dhe madje edhe me terrorizmin. Ai thotë se 10% e kriminalëve që gjenden në burgjet britanike janë shqiptar. Pak ditë më parë në një tjetër koment, Gove kishte sugjeruar që Britania të braktiste partneritetin me Europën, duke ndjekur modelin e Shqipërisë. Kjo deklaratë mori përgjigjen e kryeministrit Edi Rama, i cili në një intervistë për Sky News sqaroi se Shqipëria dëshiron të jetë si Mbretëria e Bashkuar, një antar i BE-s, dhe është absurde që Britania tani dëshiron të jetë si Shqipëria.